Shkodra është e para në prodhimin e energjisë së pastër, mesazhi është përcjellë me vendosjen e një smart tower solar apo një luledje të zgjeruar diellor në qendër të qytetit. Kjo smart tower është një mesazh për të gjithë qytetarët e Shkodrës dhe për të gjithë qytetin tonë, për të bërë të mundur që hap pas hapi ne të mundësojmë atë që është përdorimi eficient i energjisë dhe përdorimi i mençur i energjisë. Një lule e mençur e cila përdor energjinë diellore për të shërbyer për ndriçimin në afërsi të qendrës të qytetit, pra këtu ku ndodhemi, dhe bëhet e mundur në sajtin një investimi që kesh bën për Shkodrën si një dhuratë dhe një mesazh për një përgjithësi sociale, por edhe për një vullnet të mirë për të bashkëpunuar në projekte të tilla të zhvillimit. Ne në fakt e kemi vendosur pikrisht aty ku bëhet shërbimi për të gjithë qytetarët, pranë kujdesit për klientin, tek drejtoria e ujësjellës kanalizime Shkodër. Është një mesazh, është një simbol i një energjie diellore, energjie të pastër. Keshi së fundi ka një politikë shumë të do të thoja të orientuar drejt përgjegjësisë sociale. Keshi ka punuar me vite në zonën në rajonin e Shkodrës, zonën e Shkodrës dhe përreth. Tashmë ne vim me këtë simbol si simbol të një bashkëpunimi që do të kemi dhe të një ndarje, jo vetëm të marrim energjinë ta shpërndajmë në Shqipëri, por ne të kthejmë atë energji që marrim dhe nëpërmjet përgjegjësisë sociale në zonën ku punojmë. Në mënyrë simbolike, Ademi dhe Beci kanë bërë vendin në punë smart tower solar e para këtij lloji në Shqipëri dhe mbas dallën dyshja para prodhimit të energjisë së pastër nga dielli në vendin tonë.